Fatos Nano kapet mat, ja kush e shoqëron. Ish kryeministri Fatos Nano dhe bashkëshortja e tij Joana janë të pandar. Është e vështirë të shikosh njërin prej tyre në një vend dhe të mungojë tjetri. Në një foto të siguruar ditën e sotme, Fatos Nano dhe Joana Nano janë parë në një kafe në Tiranë, afër Fakultetit të Mjekësisë. Pas kafes, mësohet se çifti është drejtuar një spitali privat. Nuk dihet ende vizita e tyre.